Ishtë deputetja demokrate, Rudina Ajdari ka deklaruar se ishtë kryetari Lulzim Basha dhe ishtë kryeministri Sali Berisha duhet bëjnë hapa pas në mënyrë që djatha shqiptare të jetë alternativ për ballë kryeministrit Edi Rama. Ajdari thekson se protestat po ashtu mund t'jenë mjeti i dur për zgjidhjen e situatës. Në një kohë kur po dësh ndarë në tre kampe, Ajdari ka cilësuar si iniciativa personale të individve të caktuar për pjeket e fundit asaj pjese të së djathës zyrtare që kërkon mbajtjen e zgjedhjeve për kreun e ri.